Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ja ku takuam sërish në emisionin ton Argument, kam ftuar sot avokatin e mirë njohur, zotin Napoleon Braho. Do të diskutojmë problemet juridike dhe problemet e tjera që mund shkaktojnë në arenën ndërkombëtare, problemi e tashtu quajturit që duhet ishte zgjedhur kryetar i bashkisë së Himar, zotit Fredi Beleri, i zgjedhur deputet në Parlamentin Evropian me votat e partisë greke të zotit Mitsotakis. Por çfarë problematika ka nga ana juridike, a është e mundur, siç po dëgjojmë në lajmet e fundit, që zoti Beleri mund të shkojë dhe të paraqitet në Parlamentin Evropian për të marrë vendin e ti në Parlamentin Europian, të fituar në emër të partijës Demokracia e Re të Greqisë. Zoti Napoleon, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Zoti Beleri është i akuzuar për vjedhje votash, për krim elektoral në Shqipëri, çka i bëri të pamundur, megjithëse me Komisionin Juridik i fitoi zgjedhjet për kryetar bashkije në Himar, të zgjidhet kryetari bashkisë. Ndërkohë, qeveria shqiptare, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ka caktuar zgjedhjet parakoshme në Himar. Si mendoni ju, pse nuk u lejua zoti Beleri të merrte vendin e vet në parlamentin, në kryesinë e bashkisë dhe pastaj të dënohej për krimin e bërë? Është e vërtet që vitin e kaluar në zgjedhjet lokale Fredi Beleri, megjithëse me pak vota, ligjërisht është e njëmbleshme, si me shumë vota të kishte fituar, është një lloj, por për të ushtruar detyrën e kryetarit bashkisë në bashkinë e Himarës. Tani është po kaq e vërtet se ai ndajti u filluar një çështje penale me akuzën krahas të tjerave dhe për vjedhje votash. Manipulime dhe vjedhje elektorale. Po e themi më shkurt për vjedhje vota, sepse ai u kap duke u paguar nga kamerat, dhe për këtë, pas një procesi gjyqësor, që normalisht të gjitha proceset gjyqësore zgjasin, pra nuk është një zgjatje të i normave të zakonshme të një procesi gjyqësor, u dënua nga shkalla e parë, e gjyqësorit në Shqipëri, dhe mbi ankesën e vet personit, pra fitusit të zgjedhjeve, sepse kryetari i bashkisë nuk u bë asnjëherë, vajti çështja në shkallën e dytë, gjykata e apelit. Gjykata e apelit la përsëri në fuqi vendimin e shkallës së parë, që e cila ishte 2 vjet burg për Fredi Beleri. Një vendim as shumë i ashpër, pra vendimi është në caqet e normale të masës së dënimit që mund të jepet ndaj për këtë lloj krimet elektorale. Nuk bëri as 5, nuk bëri as 1, po dyshi e ka rënë një rrugë normale. Në këto kushte, por ndërkohë në intervalin para se të gjykohesh dhe para se sa të bësh dhe vendimi i shkallës së dytë, vendimi i shkallës së formës së parë, sot quhet i dënuar, pra ka marruar punë me organet e drejtësisë në Shqipëri, pra ka marruar punë me prokurorinë, ka marruar punë, nuk ka asnjë punë edhe me gjykatën, sepse gjitha të dy shkallët e gjyqësorit kanë vendosur që të dënohet me 2 vjet. Por ndërkohë u bë kërkesë nga fitusi i zgjedhjeve, Fred Beleri, që të shkonte për të marë vot besimin, sepse nuk mund të zgjidesh kryetar bashkije pa bërë dhe betimin. Por nuk mund të bësh betimin pa vajtur aty ku bëhet betimi. Dhe betimi nuk bëhesh në qelit e burgut, por bëhesh në diku në sallat e bashkisë faktit, që është bashkia e Himarës. U pa arsyeshme nga ana e autoriteteve gjyqësore të asaj kohe, që Fredi Beleri mos t'i jepesh leja për të vajtur. Nërsa, nërkohë, Fredi Beleri, kemi një precedent të jashtëzakonshëm, u zgjodh deputet i Parlamentit Evropian mbi bazën e vendjes kandidat për këto zgjedhje të partisë së kryeministit Mitsotakis, që është kryeministri aktual
i Greqisë. Fitoi ato zgjedhje në Greqi dhe duhet normalisht në datën 17-16 në pas pak ditësh duhet të paraqitet në të bëj betimin në Parlamentin Europian. Parlamentin Europian. Okej, po zoti Beleri a është në shtetas shqiptar, në shtetas grek? Beleri është në shtetas shqiptar, mos e më sakt, shtetas, se fjala në shtetas ka ngel si një se nuk është qytetari as në shtetin as mbi shtetin. Është në shtet. Pra, shtetas shqiptar i lindur dhe i trashëguar si shtetas shqiptar. Ndërkohë ka fituar me naturalizim dhe qytetarin greke ose me sakt shtetësi greke. Pra, është person me dy shtetësi. Nuk e ndalon ligji shqiptar as grek që të jetë i zgjedhur në të dy nga këto shtetet, qoftë në Greqi, qoftë në Shqipëri. Pra, është zgjedhja e tij është e liçshme, tjetër punë që për mua është e pamoralshme. Për mendimin tim kjo. Okej. Okay. Por është e liçshme që një person i arrestuar dhe i dënuar të zgjidhet deputet në Parlamentin Evropian? Tani, zgjedhësit, atë e përsaktojnë zgjedhësit. Duke qenë se është me dy shtetësi, jo të gjitha ligjet shqiptare dhe greke janë një lloj. Grekia nuk e ndalon që të ketë një person të tillë aq më tepër që autoritetet greke e shfrytëzuan këtë fakt, pra është një në fund kush është Fred Beleri. Po kjo është një luftë politike ndërmjet hegemonisë dhe megalomanisë greke që do të dominojë edhe mi krahinën e Himarës, që është krahin 100% shqiptare me origjinë, me fakt e me të gjitha të kujtojmë thërën e Bajronit që shqiptarët flasin dhe qajnë shqip. Ose qaj të haroldi, goja e balon, të bite e marë se s'falin as mikun, si mund e talon të gjallë armikun, po flot për krahi shqiptare, që baroni në shekuj parë. Pra, Himara është Shqipëri, ka qërë Shqipëri dhe do ngënet Shqipëri, sa do që dhe mos lejimi i Fred Belerit për tu marë, me i fjalë, për të shkuar pranë autoritetet të Këshillit Bashkiak, është një vendim tepër i drejtë, është një vendim që okay, Shqipëria... Okej, po është i përmbështetur në ligj. Është plotësi në ligj, po se po që është i përmbështetur në ligj, sepse në këtë kohë prokuroria që është derisa pa marrë formë të prerë. Mimir, vendimi ka marrë formë të prerë. Pse mos e lejonin që përpara të letë betoje dhe pastaj të arrestonin e të merrin? Kjo çështje, kjo ankesë është paraqitur dhe kjo si ankesë e veçantë dhe është quajtur vendimi për mos u lejuar nga autoritetet shqiptare, se për fund fut autoritetet gjyqësore të prokurorisë dhe gjyqësore shqiptare, është quajtur vendim i drejtë që të mos shkojë. Aq më tepër ligjit të kriminalizimit, ai dhe po tishte duhet të ikesh. Do të ikesh, por nuk po. Jo, do të ikesh. Pra, e zëm sigur ai shkoi dhe u lejua. Po, fitoi. Figura e tij me dëshminë që dënuar edhe në Greqi, ai duhet të hiqej nga pozicioni. Pra, që në momenti që organi, komisioni qendror i zgjedhjeve do binte në kontakt me faktin që ligji i dekriminalizimit në Shqipëri nuk pranon që të jetë një person i dënuar edhe jashtë shtetit, atëherë që në atë kohë do i shkarkohet dhe po të zgjedhësh. Po, zgjedhja mos zgjedhja është kompetencë e organeve, më fal. Dhënia lejes ose mos dhënia lejes është dhe se dim si do jetë kjo puqë, se është punë ligjore, kompetencë e organeve të drejtësisë të Republikës së Shqipërisë. Okej, okay, pra, por për shkak të një palo Fredi Beleri, të prishen raportet në pamje të jashme politike midis Greqisë e Shqipërisë, në një kohë kur Shqipëria ka interesin e vetë politik që të hyë të pranohet si kandidat në bashkimin e Europian. Si Shqipëria dhe Greqia, pra presioni grek, e di mirë, që kur e bën atë presion, e di shumë mirë që Shqipëria e di nga ana e saj, që ky presion është koti për momentin, sepse Shqipëria dihet nuk do futet për 3 muaj, 6 muaj, parashikohet tek viti 29-30, pra pas disa vjetësh, 5 vjet, 6 vjet, më vonë, është plani për të futur, po u futën, po pati më edhe bashkimi Evropian, se nuk mund të parashikoj një njësë, por, pra, politika greke ishte para zgjedhjeve të saj,
dhe do të bëte propagandë në saj që shikoj si mbron pakicat kombëtare greke që janë në Shqipëri. Pavarësisht se ky mund origjina e këtij, por në fund fundit derisa shtetas grek ai gëzon mbrojtjen e shtetit të tij, që edhe shteti tjetër të tij, që është Greqia. Pra, dhe shteti shqiptar nuk i ka prishur asnjë lloj pune për të futur Bashkimin Evropian për këto lloj efektesh. Nëse pakson diçka, është e momentale, por Shqipëria di që s'futesh dot tani dhe mbi të gjitha njeriu ja vlen, shteti ja vlen, politika ja vlen që për mos shkelu liget e shtetit të tij të mos bëhet vasal i një shteti tjetër që në fund pul shteti Shqipëria është shtet sovran, është shtet i pavarur. Okay. Nëse do dëgjoj Amerikën as Bashkimin Evropian, Gjermani, Francë, nuk është dhe Greqia në ato nuk është nivele. Problemi është të ruhet demokracia, nuk më intereson figura Fredit Belerit, është e qartë se ç'a dhe kë përfaqëson. Ju mendoni për ligjin. Ligji nuk është shkelur, ligji shqiptar, është zbatuar dhe derisa ka kaluar në gjitha shkallët e gjyqësore dhe ka ngel po një lloj dënimi, po një lloj veprime të kanë quajtur të ligjshme, atëherë Reslanina si e drejt për të thënë që okay. Është kështu ose kështu. Atëherë lajmet e fundit janë që zoti Beleri do të shkojë në Parlamentin Evropian dhe do të marrë mandatin e ti si deputet i partisë e Zotit Mitsotakis, eurodeputet tashmë në Parlamentin Evropian. Për të bërë betimin e ri. Për të bërë betimin e ri atje. Si eurodeputet. Jo spekulime, po ka njoftime që do të lejohet të shkoj. Po këtu, as ka shkelje si në rastin e parë që nuk lejuat të shkoj? Tani, flasim për dy gjëra që duken të një lojta, leje është dhe rasti për të bërë kryetar bashkije, duhet dhënë leje nga okay. Organet e drejtësisë. Leje është dhe kjo, po Fredi sot, Fred Beleri sot, që po flasim, dhe pas nesër që është të hënën që duhet të niset për të vajtur për të bërë betimin, nuk është një tjetër gjendje të ti juridike. Në fazën e parë që do të shkonte të bënte betimin për kryetar bashkije, ishte i pandehur, ishte në jurisprudencë dhe në autoritetin e prokurorisë dhe gjykatës, që se prokuroria bashkëpunon me gjykatën që jepet mendim për fundimtar çdo bëhet. Dhe në atë kohë s'mund t'japi, se mund zgjidhte i sekretet mor, mund të arratisësh të tjerë të tjerë. Po, tani mund të rradhisët. Tani jemi një fas tjetër. Nërsa atëhere i kërkosh kjo gjë ekzekutivit, pra politika greke e kërkosh të politikës shqiptare, që ta njëhmonte, ose ta favorizonte, ose qësi ka të kryonë të lesi, për të vashu. Nësa sot, politika shqiptare atësaj kohë nuk mund të ka të drejt ekzekutivi të ndërhyjë mi gjysorin, mi drejsin. Po. Nërsa sot, nuk është më në drejsin. Vendimi se pasi është dënuar. Vendimi i formës prerë kalon varësinë e tij drejt organeve ekzekutive. Ekzekutivi do vendos, ti ke me lejen në shtëpi, i vdes një afër tikë. Nuk ju thoni, ekzekutivit, do me thënë drejtoria përgjithshme e burgjeve apo ministria e drejtësisë. Kur them ekzekutivi, kam parasysh që politika shqiptare me në kryeministri mund t'ia urdhër dhe ikë në urdhri grad dhe vendos ekzekutivës, po tha ministri i drejtësisë. Drejtore burgjeve pa dëshim që do të alëshoja, dhe dalë jashtë. Po këtu është dhe politika, këtu hyrën politika, sepse futet ekzekutivi. Dhe në fund fundit, këtu nuk ka asë zjerë, mi gjitha s'kanë zjerë sekretit shetror. Tjetra, a i ka bërë 80% të dënimit të ti, e ka kryrë 80% të dënimit të ti. 80, jo, sa vitë? Pa dhe, mi 80% të dënimit ka kryrë. Po, a i përshikoj dënimi me 2 vite? Po, 2 vjetë, po, a i bjerë në shtator të dalë nga, i musha fatet me prolokalitet. Po, pra, ka mbi 80% të masës së dënimit. Normalisht, shteti shqiptarë mund të bëjde këtë... Edhe ta fali. Dhe ta fali fare, duke me nduar dhe për mendimin tim është me e mira të aplikojnë këtë masë për ta falur, por efekti sepse a i të vej e eurodeputet, me gjithë se ti e i dënuar, këto 2 muaj, 3 muaj gjusë përsa mund tjetë, ne ta fali fare për këto loj efektesh. Por ama, për gjithësh para drejtësisë shqiptare, dhe se bëjmë jo se thot greku, për të dëgjuar Shqipëria, bashkëpunimin e fqisis të mirë e këto, po, mund të falë shteti, mund të aplikoj këtë të drejt, mund të aqojnë dhe presidentit dhe direkt e nxerë pa masën e dënimit. Po, me gjithë të është për para faktit të kryer, sepse janë shpalur zjedhjet përkoshme,
për kryetarin e bashkisë i Imamit. Po, nuk falja nuk shtrihet për më për kryetarin e bashkisë. Nuk e lejon ligji shqiptar të kandidoj më në kryetar bashkisë sikur të ishte pa kandiduar. Okay. Pra duhet të jetë dikush tjetër. Natyrisht, çdo parti mund të marr pjesë ato, mund të ishin dy kandidat ali mund të bëjnë 22, se ka shumë parti. Meqë po flitet për këtë, po flitet për një përfaqësues nga diaspora shqiptare e Amerikës nga Himara për të qenë kandidat për kryetar bashkie. Nuk e ka një lëvizje himariote këtu në diaspor, përgjithsisht kërkojnë marrjen e tokave të sakta dhe fakti që kryetarët bashkiak edhe të Parti Socialiste edhe të tjerët përpara në Himar kanë bërë manipulime me pronat. A mund të shihet kjo si një mundësi për zgjidhjen e këtij problemi, pasi akuzat ishin edhe për kryeministrin që nuk e lejoi këtë zotin Beleri për arsye sepse ka interesat e veta të grupimeve të ndryshme ekonomike që ai ka interes ta mbështesin. Ato thënie janë manipulime sipas interesit që të gjithuaj të diskuton. Kryeministri Rama kishte aq kohë për të manipuluar dhe për të bërë në lidhje me pronën e Hajmarës, sa mund t'i bënte ato dhe nuk do priste që të humbte zgjedhjet ti kërkoj t'i bëj prapë. Pra, ai para arsi se tani nuk ka kryetar bashkie i Hajmarës pa atë. Po tani po socialist është ai, dhe tani që është i emëruar, i po thonë, pa e quajmë i emëruar për marrëveshje, i përkohshëm me fjalë, që deri në zgjedhjet e datës 4 gusht dhe ky prap kryetar bashkie i Hajmarës është. Po socialist prap. Dhe nga ana ti, është grupi, thatë ju, Himariot, përsëri Partia Socialiste, në këtë rast, se s'pa dhejmë kryeministri, se me cilësinë e partisë bën të kandidatura, ka zgjedhur përsëri një person që është me origjinë grek, me komësi greke, dhe është dhe shqiptare, me shqetësi, kuptohet, me të dyja, është Vanjel Tavo, kryetar bashki. Pra, ai është, i emi para një fakti, jemi në një vënd ku kandidojnë dy që janë me prejardhja me komësi jo shqiptare. Janë kushtet barabarta, është pra dhe pikrisht dieta o politika mundohet të ruaj balansat, që të mos kritikohet që hoqe një, se përmendimin tim ka të fituar Partia Socialiste këto zgjedhje, jo më, po gjithsesi si gjerë për të parë. Po dëshirën të në, se mendimin? Jo, mendimin, jo dëshirën. Se mendimin mbi bazë të kujtë? Baza është kjo, sepse efektivisht pala tjetër është bërë nga Partia Demokratike. Bo. Baza Partisë Demokratike në Himar, vetë baza, nuk është pyetur për atë tjetërin, për atë që është propozuar nga Partia Demokratike. Nuk është kandidat i Partisë Bashkimit Drejtëve të Njerëzit të Dules. Bo. Pra, me gjithë se këto në pamjet parë duke si dytësore, efektivisht nuk lufton njeriu për një gjë si kure propozon dikush që ke mik, si që lufton kërë propozon vetë që e ke kandidatit direkt tëndin. Dhe, mitë gjitha është ajo që thash, nuk është pyetur Partia Demokratike Dega Himar. Po, dhe ka një kim nësaj. Partia Socialiste Dega Himar për Gjergjin e atë tjernin, ishë kretara që janë burg. Mos të nga të rojmë një parti të organizuar me një parti që s'di ku ka fillin e fundin. Partia Socialiste është ta që organizuar, mira të repotojmë gjë, ka pasur në një prenocim nga Partia Socialiste e Himarës, sepse nuk është pyetur për Vanjel Tavon, s'ka pas, pra ka qenë dakord. Fakti që e dakord të regon që ka... Partia Socialiste ka trashguar nga Partia e Punës, se gjithë delt Partisë Punës janë në përmajtja ato që janë në Shqipëri. Pa marrësisht se sot nuk mund të flasim për Parti Komuniste, s'ka komunizëm në Shqipëri, e pranon të de facto nuk ka, por është tepër më organizuar se Partia Demokratike e cila sapo shikoi që e mori vulën shumica dhe fati i saj ende nuk mendohet se do ketë fat të suksesshëm. Flas për politike gjithmonë. Okej, okay, megjithë të kthehemi sërish te çështja për ta mbyllur. Pra ju e shihni nga pikpamja juridike të mundshme largimin e zotit Beleri për të miratuar si europarlamentar, për të betuar si europarlamentar i
partisë së Zotit Mitsotakis. Ligi nuk e përcakton. Ligi përcakton, thash dhe njëherë, ligi përcakton që drejtoria burqe për shkaqet arsyeshme, ka rëdhitur shkaqet, por dhe për arsyet të tjera të... dhe arsyet të tjera... Kjo... A mund jetë arsyet tjetër takimi, po, takimi këtë... Rama Mitsotakis në takimin e NATO-s këtu në Washington? Nuk duhet jemi aq naiv, sa mos kuptojmë që, por derisa është kompetencë ekzekutimit, Rama, të këtë doli këtë shka, me i fjalë, nuk i do një duart fare, po gjithë se shka ja la drejsisë, si që duhet alërë, shë, dhe në fund fundit dhe mund mos apisë të drejsia, se nuk jemi në drejsinë e para 20 vjetëve, po drejsia tani është të përme pavaru, se sa që ka qënë dikur. Dhe në këto kushte, kur futet diplomacia, kemi parë ne dalin të dënuar nga burgu, të dënuar njërës pra presidenti. Edhe lirohen nga burgu nga... Ekzekutivi, ekzekutivi, pasi merë form të prerë vendimi, kalon në ekzekutiv. Dhe ekzekutivi bërë si që është me mira për atë shtetë. Pra, mund të bëjë dhe i politikë dhe i këti rasti. Dhe për mua duhet ta bëjë këshu. Për të thotë Greqisë, unë në gjysorë së futëm, po si ekzekutiv, e di një më që ka bërë Grekia Shqipëris për këto arsye, dhe ja, ta lejova dhe në atë, pra mos se akuzonë, po dhe këshur shfakti. A ti a bir një euro për deputet kota, po mirë, kota, asipu, por ne adim në gjë parlament, në 100 veta, në 500 veta, 700 veta, vetëm 100 mund tje, me 10-20% janë tamom, të tjerët janë për të ngritur duar në kartonat, di, kudo në parlament, e kudo dhe në kongres. A mund të mirë, këtë, për të mbyllur këta? A mund të jetë kjo zgjidhje problemit të Zotit Beleri, kjo emërtimi ti europarlamentari bën qef Greqisë, nga ana tjetër problemin se kush do drejtoj marën që do tjetë krau i Ramës për interesat e veta ekonomike? Po krau i Ramës, Beleri nuk mund zgjidhet më një Shqipëri. Jo, mbaraj pun. Iku, umju. Asë nuk e dëshëroj. Se ekziston me Beleri. Po. Kemi një bashki që ka gjelë për kryetar bashkije. Po. Dhe... deri sa të zgjidhet kryetarit tjetër, thot ligi, e ma një nga në kryetarit, si që është de facto. Ashtu. Në këto kushte, çështja u drejtua tek presidenti, i cili brenda shpallë zgjedhje dhe brenda 30, në afati 30 ditor, duhet bëjë zgjedhje. Dhe ai caktoi datën 4 gusht, më fal. Okay. 4 gusht i erdhi, dhe do zgjedh kusht të fitoj, kusht kusht e okay, atopin. Ta mbyllim këtu. Mjafton mos të tjetë aq budalla sa i pari që të lejoj dhe kamera të jemosh, se për të vjedhur mund të vjedhë se cila palë, nuk e preshë si çdo lloj mundësie, gëzor. Po të pakën nuk është aq budalla sa të lejoj të edhe ta filmojnë. Siç ishte kryet de facto që ishte okay, duar sot. Atëherë ne të presim 4 kushtin. Edhe mbi bazë të kësaj të gjykojmë në zhvillimin në mëtejshëm. Ja, unë them do fitoj Partia Socialiste atë. Ju keni mendim të kundërt? Unë them se Partia Socialiste do t'i blejë edhe një herë votat. Jo, nuk nisem me këto se Kleshka e të mundur. Po, më pyetën mua. Jo, kjo nuk është përgjigje, kjo është justifikim pse fitova unë. Thonë, pse fitoi Partia Socialiste, s'ka lidhje me të. Pra, unë them do fitoj. Ktu ka pyetja, fiton, s'fiton? Për mua duhet fitoj Shqipëria. Po, duhet fitojnë Shqipëria fiton shqiptarët i Mariot, po. Ata vetëm 85% të i marrës nga gjua sot me nga sensusi. Kjo është përgjigje politike, diplomatike, ishte, nuk është politike. 85% janë shqiptarë, pjesa tjetër flasin greqisht, 15% se kështu doli nga sensusi. Atëherë, për mua duhet fitoj Himara, duhet fitoj kombi shqiptarë. Po kush fiton për të fituar Himara? Eh? Fitor njëri nga këta dy të fitoj. Po. O PS-ja, o PD-ja. Po. Kush fitor, me cili fitor? Shqipëria. Oh, unë nuk jam, do, nuk ja, shof kafe. Ja, do fitoj me të PS-s. Unë then do fitoj ky kandidati i sjell nga Amerika. Dakord. Erri data 4, së të shumë. Okay. Njëra do dalë, nuk do dalë, një do të shka rrugë të tre. Mirë pra, avokat, falemderit për pranin tuaj në studio, për analizën e rëndësishme edhe nga pikpamja juridike, se janë problematikat të cilat edhe ligje aktual ka mungesa, si veprohet në rast tila, se ka parashikuar çfarë do ndodhë për dikë që të kaloj dhe shë vështirë. Është rasti veçan, është. Është rasti veçan, nuk ka precedent. Nuk ka precedent. Kërë parlament, për në parlament e Europian. Ok, atër të shojmë përfundimin e zgjedhjeve, dhe natyrisht mbi pasta saj votimi i drejt për drejt i popullit, demokracia letë fitoj. Ju faleminderit. Faleminderit juve.